Përmbytja vazhdueshme e zonës së Nën Shkodrës dhe situata e krijuar atje ka tërhequr edhe vëmendjen e një prej gazetave më të mëdha në Shtetet e Bashkuara dhe në botë, Washington Post. E përditshmja prestigjioze ka publikuar një reportazh të përgatitur nga Associated Press, në të cilën përshkruhet situata në fshatin Obot. Fshatarëve të rajonit veri perëndimor të Shqipërisë po usose durimi, pasi shtëpitë e tyre janë të rrethuara nga uji prej një muaji. Në këtë mënyrë ris reportazhi në fjalë. Ata fajsojnë për këtë situatë krerët e institucioneve energjetike që grumbullojnë ujin në hidrocentrale dhe në raste shirash janë të detyruar të hapin portat si dhe qeverinë që ka bërë shumë pak për të lehtësuar situatën dhe nuk po mban premtimet për dëmshpërblimet. Ata marrin miliona euro nga shitja e energjisë elektrike që prodhohet nga ky ujë që ju shikoni në oborin tim. Shpret për Associated Press fermeri Hil Gjoçaj nga fshati Obot, por asnjë qindark nga këto para nuk kanë shkuar për të më mbrojtur mua dhe biznesin tim nga uji, shton ai. Nuk ka pasur kurrë përmbytje në pranverë. Unë dhe gruaja ime jemi burgosur në shtëpi prej një muaji, tregon 83 vjeçari Pjetër Gjoçaj. Përmbytjet erdhën kur ishim duke prerë barin. Shumë bakti gati sa nuk ngordhën. Autoritetet na kanë kompensuar vetëm për përmbytjen e parë në vitin 2010. Kësaj here nuk u dukën fare. Shpret fermeri tjetër Denard Franja. Siç evidentohet edhe në reportazhin e medias prestigjioze, ushimi për baktit është problemi kryesor për banorët e këtyre zonave. Autoritetet rajonale kanë premtuar mbritjen nga malizit të 600 tonë ushimeve për kafshët në ditët në vijim.